I kam thënë, nuk doja të të bezdisja me double texting. Prita të më kthesh ti. Pres shumë këtu. Jo, nuk ja kam thonë, po e kam bo si gjë. Nuk ja kam thonë që po pres. Ah, e ke prit. Po pra, e kam prit më kthej. Po ti? Unë si kam shkruar për dy se ju femrat dallu ka një problem shumë të madh. Këto nuk dinë as ju nuk dini as vetë se çfarë doni. Do Pse? Ne duam double texting. Nëse unë shkruaj dy herë, po duhet të ngjitës dhe ju bezdis kjo gjë. Pse si ngjitës? Nëse unë nuk shkruaj thotë pse nuk shkruaj. Po robi- Ne jeni shumë Robi lufton Po jo, deri në fund. Ku nëse femrat thot pse nuk më shkru dhe je i bezdisëm pse nuk më shkru, mos vazhdo, domethënë kurr mos i Po shkruaj më prapë. unë i ke kërkuar të të pres diku se ka shumë trafik. Nuk besoj se e keni bërë këtë gjë. Të dera në shtëpisë. E, bravo. Si një princesh. Sa të veshja atletë. Kjo pra, kjo duhet edhe me taka tjetë ajo s'do dali mes trafik. Ke pritur të të marrë ajo në telefon, pas ti kesh kuptimi, mos më thuaj që e keni bërë. Si të zhgënjej. Si. Pa çka kesh kuptimi është. Ka kesh kuptim që del gjithmonë fajtor çuni, ku ti duhet ta marrësh në telefon, ka edhe nga ato rastet e rralla ku del fajtor vajza që ti pret të të marrin telefon Më për fal. Edhe kur ke gabim ti duhet të të marrësh. Më doni që vajzat bëjnë gabime, ne Të më kemi çaj fal. Unë jam Klea dhe nëse do të jesh pak më cool, shih këtë episod të plot dhe çdo prodhim tjetër në kanalin tonë andale.al.